Përshëndetje miqtë e mi të çmuar. Kisha jonë Qendra e Krishterë Shqiptare feston Krishtlindjen me datën 24 në orën 20:30. Kam shumë dëshirë që nëse je këtu miku im në rrjetet sociale të të ftoj. Eja që të festojmë së bashku. Kisha jonë gjendet tek Qendra e Krishterë Shqiptare, rruga Zenel Baboçi numër 37. Nëse je nga Librazhdi, do të kisha shumë dëshirë që të ftoja që ti të vije të merrje pjesë në shërbesën e kishës tonë për Krishtlindje që kemi me datën 25 në orën 25 dhjetor në orën 11:00 te Qendra e Krishterë në Librazhd. Eja, bashkohu me ne. Le të festojmë së bashku mrekullinë që Perëndia bëri duke na bashkuar ne njerëzit me të. Është festë që ne duhet ta festojmë dhe të jemi të gëzuar. Pra, eja në Tiranë me datën 24 në orën 20:30 te rruga Zenel Baboçi, numër 37 te Qendra e Krishterë Shqiptare, e nëse je nga Librazhdi, te Qendra e Krishterë në Librazhd, ditën e enjte me datën 25 dhjetor në orën 11. Deri atëherë, paqja e Zotit qoftë me ty dhe mrekullia e Perëndisë të shoqëroftë. Mirupafshim.